Bismillahirrahmanirrahim, të ndëruar vëllezër e motra besimtar. Nesër është dita e pare Fiter-Bajramit, ndaj me lejoni që në emër të bashkësisë islame të Republikës së Kosovës, në emër të gjitha institucioneve të saj dhe në emrin tim personal, juve vëllezër besimtar të uroj festën e Fiter-Bajramit, i cili vjen si rezultat i agjërimit të muajit të bekuar të Ramazanit. Fesë kjo që ngërthen në vetër i kujtimin dhe përkushtimin ndaj krijuesit të gjithësisë, të cilin besimtarët me devocionin më të madh e shprehen gjatë muajit të madhruar të Ramazanit. Ku na bashkuan ibadetet e namazet, iftarja së fyri, zeqatja sadakaja, si dhe solidariteti, bamirësia, mirëkuptimi e përkujdesja ndaj nevojtarve. Të jemi më afër Zotit, më tolerant, më dorëlirë, më të afërt me familjen, shoqërinë, andaj sot krenare ballhapur e festojmë Fiter Bajramin. Për ne në Kosovë kjo festë këtë vit ka një domethënie të dyfisht, nga se për të parën herë e presim dhe e festojmë në Kosovën e pavarur e të pranuar ndërkombëtarisht, për çka i jemi mirënjohës Zotit fuqiplot që na mundsoi të arrijmë këtë ditë e më pastaj u jemi mirënjohës edhe të gjithë miqve tanë që na ndihmuan të realizojmë projektin tonë të kamotshëm për liri e sovranitet. Të nderuar besimtar, Islami synon të ngrejë një shoqëri humane në të cilën gjykon dashuria hyjnore ngritur mbi principe të fuqishme të drejtësisë, bamirësisë dhe mëshirës, dhe asesi nuk i dëshiron njerëzimit shkatërrim dhe rënim, por i dëshiron uzimin, përmirësimin dhe mirësinë. Fiter-Bajrami vjen si fllat i cili qetëson dhe gëzon zemrat e besimtarëve, të cilët me dinjitet të përkushtim të pashoq, kryen obligimin e Ramazanit, duke ju nënshtruar Allahut fuqiplot me tërë qenjen e tyre. Le të jetë kjo festë e Fiter-Bajramit si stimulim në përforcimin ton ndaj ftesës së besimit, forcimi zemrave tona drejt shkallëve të larta të devotshmërisë, për të na siguruar prosperitet në këtë botë dhe shpëtim në botën tjetër. Le të jetë festa e Fiter-Bajramit momenti i vetëdijesimit ton, ku ne do të dimë ta respektojmë dinjitetin njerëzor. Në këtë ditë festë ju porosis, që t'i nënshtroheni vetëm madhërisë së Allahut, përmendni atë vazhdimisht. Le të jetë shenja e devotshmërisë suaj për ulja vetëm për krijuesin fuqiplot. Nëse veproni kështu, atëherë dijeni se vërtet e keni kuptuar rëndësinë e këtij besimi dhe i keni përmbushur kushtet e këtij besimi. Andaj me të drejtë shpresoni se do të jeni më të lumturit në këtë botë dhe të shpëtuar e fitimtar në ahiret. Edhe njëherë, urime festa e Fiter-Bajramit.